ju jeni deputetë dhe besoj keni dalë të dinë teren, unë jam i bindun, që edhe juve, sidomos profilit që juve, njerëzit që kanë ankushëm. Se për një mea politika në ashtë ta mundet me kohë një farë tereni, ku situatat e caktume, e ashtë përsojnë situatën, po mas në era momente politike të bojnë mua fru e tjera. Po sidomos ju, zotri, Beqa, ju keni besu që me këtë qeveri ja vlenë edhe fizikisht mu përfshi. Ju keni besu me të drejt, ju kome me të drejt qysh atëherë, ju keni besu që me këtë loj qeverije, ja vlenë me dalë edhe pipet ku të deputetit nështa, edhe me shku dhejtë dhe vërlesha fizike sepse jënë qeveri jashtë zakonisht të dëmshme. Pra, momenti kër një deputet, i thët vetit, që këtu fjallët mu nuk për njaftë... Thiri e përdhu në kjo? Momenti kër një deputet, i thët vetit, që këtu nuk për mjaftojnë veç fjallët, këtu duhet mu përfshi edhe fizikisht, se gjithë qysh duhet mi ndalë. Pra, unë besoj që e kemi qarë që kështë qeveri nuk është normal. Prej fillimit. Mani edhe diskursi që ashtu o konë ndërtum. Edhe ata kanë besu për juve që nuk keni normal. Ata kanë besu për juve. Edhe kanë bindë një pjesë mirë të njerëzve në Kosovë. Që ju një keqe e madhë, mos harroni. Ma keqë se Miloševiqi. Pra, Kosova o ku ma mirë para 20 vjetë në regjimin e Miloševiqit, se sa me juve. E tashti vjen një moment ku PDK-ja, shpresa e njerëzve që jenë të pak në oqin me qeverin, përshka këso partia ma ma dhe opozitore, e zbut diskursin me qeverin pikrish në kuon kur jemi ofër zgjedhjeve. Edhe qetra, asë njerë nuk ka arrit me na e shpjegu diferencen kualitative në mes të shkurës në zgjedhje në qeshor prej shkurtit të azojmë. Asë ta s'ka arrit me bo. Edhe komplet të po që është me na gjenë së kryeministrit, ju që shedeni, fotoni në Facebook, këshërni, a ka status bre të zotri Krasniqit për dështimin e Kosovës më antarë su. Në këshilën e Evropës edhe për pletjera. Qëtë, dulë raporti i kësaj organizatës edhe për përmbyllit se pa e zgjata pak, dulë raporti i kësaj organizatës që u prezentu në asamblenë e përgjeshme të NATO-s, ma voni përmirësu, po e parënsishme kjo se më fillim më tha që... Qëshu e parënsishme? Po e parënsishme për shkajmë ka du me thonën, apo kuptoj? Se ajo edhe fakti që u përmirësu, mas që u bëndër hyrje, për mu si javlirë. Për shemë ka du me thonën, nuk pa të reagim, se na nuk e mindi që kanë me ndryshuat, apo? Nuk pa të reagim për partive opozitore, për kur që ishë? Sepse kur të arriti, edhe me i bindë këta me javëtu marveshën ndërkomtojshë, asë që nuk javëtojshin, edhe me i vendosën një pozicion ku këta kanë të pa mundur me kritiku, sepse jënë të prit një varloj bashkëpunimi me të. Edhe herma është për herma... Une nuk jëmë përdhun në parlament, as dhun parlamentare, me herëm vesh me fjallë, kështu që shmangna për përdorimin dhunës. Që jamë laj vjen, tazojmë, vjen kryeministri dhe thërna, du të mu bashku me Serbin. Ty po mendon që du të me thonë unë me ndaj që jua, apo guvdan, situatat ekstreme... U me ndodhë kjo lullë në skohë. Në situatat ekstreme... Me ndodhë kjo lullë në skohë. Për ndodhë kjo... Nuk i mbëja taj darbeshës këtu, nëse të një këtë. Edhe për përmbylli. Në situata ekstreme, musilë normal të do kështë i shmenë. Kjo